Pas e konsultimit gjerë, në konsultimin që në ratë parë bëmë me qytetarët e gjithë qargut Durrësit, dhe pas taj me strukturat e partijës, dhe naturisht me gjithë partijët në koalicionin tonë, në basin takimi që ne patëm me kryetarën e partijës dhe kryetarën e grupit parlamentar, kemi rënd akord që tryezës aleatëve të pareqitin tre emra, për të tre bashkitë më dha tashmë të qargut tonë, duke para thënë emrat do doja të thaj që është në shërbim dhe të reformës madhe të decentralizimit dhe të reformës teritoriale që pëndodhë në vëndin tonë, tashmë kemi një komplet një konfigurim tjetër të qarkut, dhe për këto tre emra cilët ne mendojmë që janë të tre fitus jo vetëm nga gara e fundit elektorale, por dhe nga rezultate që ne historikisht kemi pas në këto tre zona tre, për bashkinë e Durrësit do ripareqisi me shumë bindin dhe në fitorin e ti kryetarin aktual Gjush Dakun, përsa e përket bashkisë Krujës, që është bashkia e dytë më e madhe në qarkun tonë, me konsensus të plotë strukturave të partisë dhe gjithë faktorëve dhe të grupit tonë parlamentar, do pareqisim kandidatin ish deputetit në parlamentit, i cili tashmë do të lëjë detyrën dhe do të jetë Artur Bushi, i cili presupozohet të ketë një fitore spektakolare në atë zonë, ashtu siç ka treguar në rezultatet e fundit, qoftë fitoren e tij në komunën e Sumanës, qoftë në rezultatet e 2013-s. Dhe për bashkinë e Shijakut, duke qenë ajo një nga bashkitë më interesante për konfigurimin e ri, mendojmë që Ardian Kokomani të jetë kandidati forcës sonë politike për të siguruar një fitore maksimale edhe në bashkinë e Shijakut. Ne kemi dalë definitivisht si Parti Socialiste me kandidaturat tona për qarkun e Shkodrës, për kryetar të 5 bashkive të mëdha të qarkut të Shkodrës, kandidatura shumë të pëlqyera, shumë të miratuara, shumë të gjërësisht të pranuara prej nesh, të cilat do t'ja propozojmë aleancës sonë për Shqipërinë Europiane, dhe cilat janë për bashkin Shkodër, zonja Kiku Bashdari, për bashkin Vadejës, zoti Gjok Leshi, për bashkin Malësia Madhe, zoti Tonin Marina, për bashkin Fusharës, zoti Fran Tuci, dhe për bashkin Puk, zoti Rustem Struga. Kështu që tash sa po përfunduam dhe paka shumë vendimet janë kështu, kandidatët për si pas zonave përkatëse janë në Dibër është Shukri Gjelili, në Klos është Valbona Kola, në Has është Adem Lala, në Matë është Adelina Farici, dhe në Tropoj është Reç Biberaj.